Janë identifikuar dy vajzat që udhëtonin me mjetin tip Land Rover në aksin rrugor Gjirokastër Sarand që u përfshi në aksidentin tragjik me 5 viktima. Shoferja e Land Roverit, Regina Çelhaka, rreth 25 vjeç, së bashku me shoqen e saj, pasagjerin Greta Gabirdini, po udhëtonin drejt Sarandës. Sipas hetimeve ka rezultuar se makina Land Rover po udhëtonte me një shpejtësi të normave, çka ka bërë që t'i pres rrugën furgonit të linjës Tiranë-Sarand dhe ky fundit të dalë nga rruga për të përfunduar në Humner. Për pasoj, gjetë vdekjen 4 pasagjerë dhe shoferi i linjës Tiranë-Sarand i identifikuar si Bardhi Proda, 51 vjeç, ndërsa ka shpëtuar për mrekulli një vajzëre e cila ndodhet në spital nën kujdesin e mjekve. Vajzat të cilat udhëtonin me mjetin Land Rover ndodhen në spital jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që policia ka nisur ekspertizën. Ekspertët dyshojnë edhe për mundësinë e një parakalimi të gabuar nga drejtuesja e mjetit Land Rover, që mendohet se ishte me marsh të katërt.